Mëngjesi me këtë diellin kaq të bukur, në një ditë kaq të bukur, dhe shumë të bukur, dhe shumë të bukur. Edhe ne jemi bërë gati të dalim, se ku do ikim nuk e di. Tani flokët i kam bërë çik me këtë revlonin, kanë dalë lezetshëm. Kam vënë të kapsin që trin çik të fryrat e koka, edhe jemi gati për të ikur, edhe shpresojmë që Bianca të flejë gjumë në makinë. Had a nice sleep, mommy. Ai zemra mamit ti? Oh. Yes, mama. Oj zemra mamit. Wow! Wow! Kjo është bluza e Marios. Kemi edhe muzikë këtu, që e ka pabi. Edhe është shumë bukur. You know just what you do to me. Play my emotions like a pair of puppet strings. Did it ever occur to you my heart's more than two? Please go easy on me, babe. Send message after message, forward my calls. Next day you'll hear me back like nothing happened at all. What about all the things you used to say to me? This ain't the way it's supposed to be. And you know I wouldn't do that to you. You know I wouldn't treat you that way, no. I've been running, can't catch up. Oh love, what I won't do. Oh, you got me chasing waterfall. Oh, you got me chasing waterfall. All of the times I've been there, times I came through. I'd meet you anywhere if it brought me closer to you. Kam ngrit shumë flokët. Distance is killing me. U knaqëm, ja kaluam shumë mirë. U knaqëm. Te kështjella donim të shkonim të shikonim, mirë po e para njerë unë gjitëm majtë asaj kodrës, o zot. Unë gjitëm në majtë atje, edhe na tha që... Në ndoni një qamile. Edhe na tha ajo gruaja, nuk mund të fudeni që këto, vetëm nga ana tjetër. Zbritëm down the hill, edhe si përfundim na tha, edhe si përfundim pasaj nuk ja vlente më të shkonim, kështu që e lam atë aktivitet. E doni ju shumë me sinqeritet. Jo, nuk do e bënim, Maria. Domethënë u lodhëm, sepse do e bënim, sepse bënte çik shtrejt, sepse. Shtrejt. Edhe siç po thoja, ja kaluam shumë lezetshëm. Bianca ciklastic, por s'kemi çfarë bëjmë. Shumë lezetshëm. Po, tani do ikim të marrim ndonjë akullore tek McDonald's, ai McFlurry është goxha e mirë. Kështu që do marrim një akullore. Edhe morëm ice cream, edhe kafe për neve. Edhe për Biancën që vetëm për qanë. Now it's time to nami some ice cream. Çfarë bëjmë, dikim, nisemi apo? Ti e di. And see one. Çon? Them? Sa bukin e ka? You want beautiful song? Baby, look, there is no internet, but we're gonna fix it now. We're gonna find some lovely song for you. Okay. Just a moment. Just a moment. Dolëm që këtu të rrim të abore. Po shikoni ku janë futur këta. Te kjo që mora për barbecue. Are you tempted? Zot. Bëni subscribe. Dita tjetër, do të mirë mëngjes, po nuk është mëngjes, kështu që hello nga dita tjetër. Sot është e hënë, edhe ne këtu e kemi pushim sot, është 29 maj. E kemi pushim sepse është këta e quajnë dita e fundit e majit. Nuk është se bëm në një gjë të madhe sot, thjesht sistemuam, pastruam disa gjëra. Tani vura Biancën në gjumë që do thotë kisha më shumë kohë për të rregulluar ca gjëra të tjera.
Dhe nga mbasitja pasaj për pak të bëhemi gati, që do ikim do kalojmë mbasitën nga vlla im, edhe kaq. Por përpara se ta mbyllja këtë vlogun, mendova që t'ju tregoj disa këpucë që unë kam bler tek Vinted. Edhe duke qenë se është një nga ato aplikacione që është shumë lehtë përdorshme, unë në fakt kam që në 2020-ën, që në 2020-ën që e përdor për të shitur gjëra në Vinted, dhe nuk isha bler ndonjëherë në një gjë. Mirë, po si vjetë më duheshin disa pupa që të shkoja në punë, të isha më i qetë, dhe të gjitha ato që gjeja nuk më pëlqenin, nuk ishin të thjeshta, ose kishin tak shumë të lartë, dhe për mua që kaloj një 4 orë nëpër trena vajtje ardhje, nuk bën taka e lartë. Duhet jesh shumë, po shumë praktike. Edhe nga ana tjetër, siç bëjnë këta anglezët që veshin me atlete, pastaj ndrojnë veshin këpucë me taka në zyrë etj, nuk e bëj dot sepse nuk do mbaj 300 çanta i qese me vete. Më mjafton ajo çanta e laptopit dhe çanta ime e vogël, kështu që nuk dua gjë tjetër. Kështu që unë i kam veshur disa prej tyre. Gjitha këpucët unë i kam marrë, gjithmonë klikoj opsionin që është të reja me etiket ose të reja pa etiket. Tani një palë janë këto që janë të Mark & Spencer, më pëlqejnë sepse kanë këtë takën e vogël, pothuajse të gjitha kështu i kam marrë. Janë të thjeshta, të bardha, janë lëkur, white fit, sepse unë kam këmbën e gjerë. Dhe këto i kam marrë diku te 4-5 pound, i kam marrë të gjitha nga 4-5 pound. Një palë i kam marrë 3 pound dhe një palë të tjera atlete verore Adidas më duket se janë, nuk i kam veshur akoma, i kam marrë diku 8 ose 10 pound. Kështu që këto janë diku te 4 pound, janë fantastike dhe më pëlqejnë shumë, janë Mark & Spencer, white fit, është komplet lëkur, edhe janë shumë të lezetshme dhe më shkojnë shumë me një pantallona të bardha që kam, ose më saktë me lule të bardha dhe është vërtet shumë e mirë. Tjetër janë këto të zezat, këto i kam veshur shumë shpesh, janë të zeza klasike, nuk kanë as lloj diferencë, janë super të rehatshme në këmbë, unë i vesh me ato çorapet që janë në formë këpucë dhe janë perfekt. Edhe ato 4-5. Kam dhe këto, edhe këto janë nga Clarks, më rin pakës të ngushta dhe i kam veshur vetëm në rrugë të shkurtë kur jepin makinë për të ikur me vrap për shembull te supermarkete apo ndonjë gjë tillë, por që edhe këto janë fantastike, më pëlqejnë shumë kjo ngjyra, janë të reja pothuajse fare, se do nuk është se i kam veshur shumë, kështu që janë amazing. Sepse këto kanë pakës tak, siç e shikoni, janë bezh, shumë po shumë të rehatshme, edhe këto janë të Clarks, janë lëkur. Këto 4 ose 5 pound, jo më shumë. Kanë akoma këtë etiketën poshtë. Siç thash as unë nuk i kanë veshur akoma. Janë super të lezetshme dhe bëhen njësh me lëkurën me ngjyrën e lëkurës së as nuk i shikon fare për shembull që ke veshur, po jep një lartësi të lezetshme nga taka dhe janë super të rehatshme. Kështu që edhe këto ishin një good find. Një gjë tjetër që unë i pash edhe ishin 75 pound në rast se ti bleje tek website-i tyre. Janë këto Adidas, që e shikoni janë akoma me etiket. Këto janë Adidas rrjet, që janë eksaktësisht për verë. Hey! Hello. Ti do bësh reklam pucëve? Adidas moj. Adidas. Na po të nko. Ju lutem bëni subscribe. Ka. Koq. Do na bësh 2 kola, ti ham, ti pi? Çfarë do me? 2 kola. Jo, të ftohta nuk kam duket. S'ka një nga ato natyrale. Ambienti. Edhe siç po thoja, këto janë super të reja, janë 75 pound tek faqja zyrtare. Ishin diku o 8 o 10, nuk e mbaj mend, më duket se 8 dhe bën 10 bashkë me rrugën. Janë amazing, janë fantastike, janë super. Dhe nga qefi që unë akoma se kam veshur, se kam hequr as etiketën akoma, por janë vërtet shumë fantastike. Këto ishin edhe blerjet e mia nga Vinted. Kam parë shumë për të blerë fustane dhe gjëra të tjera, mirë po nga ana tjetër kur shikoj se sa shumë kam thënë jo, nuk do blej edhe kaq. Bleva këto që i kisha të nevojshme, le të themi, edhe sidomos ato pupat që mua më zgjidhin shumë punë të puna, janë shumë të thjeshta, shumë praktike për të veshur dhe për të ikur. Edhe kaq. Duke qenë se në pjesën tjetër të ditës nuk është se do bëjmë ndonjë gjë interesante, gjithsesi unë kur shkoj nga vëllezërit apo kur kemi njerëz në shtëpi nuk filmoj sepse
se cili do të ketë atë privatësinë e vet etj. Kështu që ndoshta është më mirë ta mbyllim këtu. Unë t'ju them që të kalofshi sa më bukur në këto ditë të nxehta dhe super të bukura. Ju puth fort, ju përqafoj, bëni një subscribe edhe bashkë jemi te video tjetër.